Rava kilometrike në KKV reagon Sander Leshaj. Ministri i Brendshëm Sander Leshaj ka reaguar në lidhje me situatën kaotike që është shkaktuar në pikën kufitare të KKV-s. Qindra emigrantë shqiptar kanë mbetur në radhë të gjata për shkak të procedurave të reja nga COVID-19. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Leshaj ka një thirrje për qytetarët. Të informohen për gjendje në pikat e kalimit kufitar me Greqinë përpara se të ndërmarrin udhëtimin drejt tyre me qëllim që të shmangen sa të jetë mundur pritjet e gjata në kushtet e temperaturave të larta. Sipas ministrit, kjo situatë është krijuar për shkak të procedurave të reja të testimit për COVID-19. Ja dhe postimi ploti Sander Leshajt. Procedurat e reja të testimit për COVID-19 në kufirin shqiptaro-grek kanë krijuar radhë të gjata bashkë me problemet e pashmangshme shoqëruese. Policia e shtetit është angazhuar maksimalisht për të menaxhuar situatën e vështirë të krijuar. Në bashkëpunim me Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme, po bëhen përpjekje për të kërkuar para autoriteteve greke gjetjen e mundësive për përshpejtimin e procedurave të testimit dhe reduktimin e kohës së pritjes në kufi. Ministria e Brendshme u bën thirrje qytetarëve që të informohen për gjendjen në pikat e kalimit kufitar me Greqinë përpara se të ndërmarrin udhëtimin drejt tyre me qëllim që të shmangen sa të jetë mundur pritjet e gjata në kushtet e temperaturave të larta.